2004 kam emigru në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku atje kam fillu doanë dy vitet mjekësisë, kam kryu në Prishtinë, pastaj jam shpot për mjekësisë dhe kam fillu doanë në fushën e sigurisë. Sparja kam nisë në New York, doanë se Investigation Guard, pastaj për Special Service Protection, doanë në shtetin e Connecticut, apo Connecticut, doanë që e quajnë. Jam regjistruar në Izrael, donë kam kaluar për Amerikën Izrael, donë ku jam i certifikuar dhe licensuar, donë si instruktor i nivelit 8, donë komando Krav Maga, jo Krav Maga e vjetër, po komando Krav Maga, që është sistemi meri Izraelit, dhe jemi vetëm 10 instruktora në barë botën, donë që kemi këtë nivel, këtë level. Pas Izraelit jam kthyer prapë me trajnimet në Amerikë, ku spari donë kam hinë në Police Combat System, donë që është sistem i ri i sistemit Amerikan që trajnon nga SWAT-i, State Troopers, pasaj kemi sherifat, patrollat e policisë donë aty. Në 2013 donë në Connecticut jam certifikuar dhe jam licencuar, po nga ky departament, donë si instruktor i policisë, spari. Pastaj me trajnime donë që janë vazhdimisht në për akademit, në për shtetë ndryshme, Shtetë Bashkuara të Amerikës, ka ardhë puna donë që të lajmërohem, donë dhe kisha dëshirë dhe pasion, donë që t'jem një instruktor i një njësite që është ma top, donë që është ma i lartë. E kështu që u dashtën disa testime, disa përgatitje, mirë po, në fakt, mu Izraeli më kishë ndihmu shumë, sepse doon atje isha shumë i përgatitur, edhe kështu që doon për shtetin Amerikan, doon, në fakt, ju nevojqen doon njerës, doon që kishin juri, doon për sistemi, doon për antiterrorizmi, doon shtetit Izraelit, të kështu, kështu që nuk e po atë vështirë të dëpërtoj, edhe besueshmëria ishe madhe, kështu që doon u regjistrova, fillova trajnimet dhe pas një vit e gjysë, doon arrita që t'jem dëvonë... Oke, këtu e tutje, pyetje t'i bënë ju. Behare, qëfar për të bënë për shtypje, qëfar pyetje ke për Ulixin? Ulixit, ja kam përcjellur paka shumë dhe kemi biseduar ma dje për disa herë dhe për intervist për jetën profesionale, por mua më interesant për vojën e ti a ka mundur t'a sjellë në Kosovë, ti trajnoj policët tanë dhe forcën e sigurisë e Kosovës, sepse betet kjo besoj një sfit për Kosovën ose për sigurin tonë. Në fakt këtë pytje ma bëjnë... Dhe vetë sigurin e individëve të përfshirë në këto institucion. Në fakt këtë pytje ma kanë bëjnë në televizion e tjera dhe këtu edhe në Shqipëri, po në fakt nuk kam asiftes. Nuk kam pas asiftes. Kam trajnu dhe në kontingentet e NATO-s dhe në qëtë këforit që janë në Kosovë, dhe në bitë dikon 15-16 kontingentet dhe në prej Amerikanëve deri tek Suedezë dhe Danezë. Dhe kam qenë 3 herë. Mirë për filloj korona, donë dhe disa undalun, disa gjana, kurse për nuk kanë pas interes ta, në fakt. A është do mos dëshme një trajnimi tjilë për forcën e sigurisë për policin? Po, vetë fakti thëtë ku një SWAT, një programi SWAT-i që të vjenë Kosovë është rëdiqka madhe, do nuk ka nevoj duhet tjerë që ta që të shojnë që qka mundet me pas. Këte nuk kanë pas interesim, ke komunikuar dhe nuk kanë shprehur interesim, apo? Kam komunikua, jo kam dërgu disa programe, donë dhe vetëm janë ashkallu, se di që si funksionën këtu, donë këtu funksionën në përmjet njerëzve, familjarve, tjera, s'po hinë donë ato detaje, po kryesore, unë e si shqiptar, jam mundu, me Shqiprinë kam pas, Shqipria ka, donë, ka pas një, kam pas përmbi 7 herë trajnime, donë, prej RNS, FNSH-s, Shqiponjave, tjera, Dojnë ata kanë pas interes dhe dojnë edhe ja kam siel këtë sistem, atë të ditë që ka kem, se nuk e atë që kem trajnu një vjetë ose një muj, po 5 ditë dojnë kam pas disa një hëri, dojnë rrëthë semit Amerikan, kurse Kosova jo, Macedonia po, kam pas stes për shtetë Macedonis, edhe s'po flasin për shtetet Evropë, sepse bundes policaje ato të zvizet dojnë që kanë, dojnë, sepse unë jam i vetmi për Evropë, që jam instruktor dhe përfaqësues i këti sistemi, dojnë Police Combat Lockup, që është sistemi meri Amerikan, dojnë për Evropën.